këtu ku e lajmë, ku më ke nisur lokacione. Po po të pres, mirë në regull, po ulem të të pres të kafja. Vetëm më suvono shumë se një nga gjërat që urej më shumë është vetmia. Hajde pafshim, pafshim. Oh, mjë zete më pëmë së nga shemë. Oh, më hërëm dhe më pëmë tje. Ja pra ku jam këtu lamiv, se që jam duke pritur një bohëm ku bohëm ku, se kam vendosur t'i futem rrugës të bukur dhe të joshse të muzikës. User 1990, ua, kur u bërë edhe ti këngëtare, mos u bëvë. Ua! Por e ti hëde se uaky, qëpun ke ti me mua, e janë nga inati tënë të do bëhem basista, ha, e i ka ndaj, ha, ua. Shkodrani 20. O, jullë sa bukur, faleminderit, shumë faleminderit. Po po me eci, po s'me eci, pasaj do fillojnë do një kurs një vjeqar për në një gjësa. Qëfar të bësh, keqar bën, s'keqar bën. Ha, faleminderit për kompliment. Goca, bashkë folëm në telefon. O, boku, qa bërë? Mere me qeci. Ha, po, pa tjetur, ha. A ta porosisi kafe sa të ngjitemi lart, ke studio? E mira është ta porositësh një kafe dhe të vonohemi sa më shumë se unë sot s'kam ç'bëj fare. Oh, po ti ke ardhë për tutal, apo për të humë kose? Këshu në telefon mu duke dhe si gotë serioze. Ua, po përko këtë mamit shumë serioze jam. Pra ti do të marrë shpjeshke kjo sesion 31, ha? Mirë do ishte. Mirë, po të ashi pysi qikë se desha me të pytë për moshën. E di që nuk pytët një vajzë për moshën, po ne kërkojmë vetëm gjimnaziste. E, Seza! Ua! Sketu, gjithë këj burë ti dhe do të merësh me gjimnazista. Jo, jo, po këshu është konceptuar, këshu është ideja e formatit. A kupton që duhet t'jem vetëm të rinjë. Mosha 14, 16 vjeç, kështu që më vjen keq. Ua, po mirë, po si t'ja bëjmë që unë kam shumë qef? Po mirë, edhe unë kam qef që të bëjmë kështu bret, po nuk është më bërë njeri, a kupton? O Gjagji Boku që a bërë, unë të premtoj që në qofë se ti më bënë këngëtare, unë do të të bëjmë bretin t'i. Bëgjo, maksimumi që mund bësh ti mu është në bësh torre, a kupto, po, jo se... Exagerat. Po, bëgjo, po të në kishe thënë që në telefon që nuk je gjimnaziste, nuk do të kisha lodhë kotë që të vijet deri këtu, a më kupto Bokun se nuk është se... Ua, po, s'ka që më tani ti, mirë bërë e shumë lodhë. Po, ti këshu ke eksperiencë me mikrofonin? Po, unë prandaj kam ardhur pra të provohem, për të siguroj që do të të mahnihëm. Qike vështirë të manisër se kam parë shumë është idea, po gjithsesi vjen keq ti e ke kaluar moshën dhe nuk vazhdo në dotë, është idea, nuk të marrë dotë. O, zozi madhë, që me një dorë më kape dhe me tjetërën më përplasë, ban, po si nuk me i cinas një drejtim të vetëm, o zozi madhë. X-faktoris më pranoj, që o zozi madhë jetë stërës a dhjadi krahënustës. Andaj nga flori mu më nxesh i shkova 2-3 era sa i së më pranoj, as ti jo e jo, se gjdo bëhet me mua në dorë të zohën të jonë. Mere me qëci. Po që me qëci, ama nuk kam qëtë. Ti gjo, ndoshtë ati nuk je për këtë punë, pra ndaj nuk t'kanë marë, a kupton. Ik bëjt diçka që dita bësh. Ua, e po, mira thërë, hajde në gjitemi si honë, po. Jo, jo, si për, në kemi pëse në gjitemi nëse. Së pranoj do t'a kupton. Ua, po pëse së më prano ka do t'? Po se, e ke kaluar moshën, është ideja, nuk të marë. Ua, për kokës të mamit këvetën po më refuzo. Ua, sa i natës të kam për momentin, i hnantin, i hnantin, i nati hnantin ka me mëty. Po që së pënoge kështi që e ke këshua që diqë më farë? E di që mund bëmi bashkëpunim në dyë. E di që mund bëmi gjëtë frikshme fare në dy. O e që mund bëmi gjëtë shmëndur në dy. Tani, unë nuk e di që mund të bëj, po ti mjafton të rishë këshu drejtë si shmëndur duke. E, nëse e exagerot është, e kupton? Se e kam seriozirë se po më frytëzon, ne dy mund të qojmë publiku në overdose, e kupto? Në ekstaz. E po si t'ja bëjmë? Ti do vishke refreni këngës time.
Ua, po pse s'do ta bëj pak të vështirën? Jo, ti do hysh te refreni i këngës time. Po jo, pra, gjoni. Ti do hysh ke refreni i këngës time, sa e ka menduar shi te hagu. Po jo, pra s'bëhet, po kur s'bëhet, s'bëhet, po s'bëhet. Po jo, pra, do hysh te unë. Jo, jo, dëgjoj, ti do hysh një herë tek refreni im, pastaj unë do hy ke refreni jot. Mirë, me që do ndërthurem e kështu, a shkojmë hym të dytë ai hoteli atje se kam përgatitur ca vokalica? Jo, jo, po them shkojmë studio lartë, kupton? Po mirë, çfarë të them, në studio, tani çfarë të bëjmë? Të paktën në shyqyr që s'te në makinë, po çfarë janë kushtet? Po jo. Jo. Unë se kam marrë makinën, se mirë do ishte, kishim bojë gjiro me makinë, kishim diskutuj qikë për se si me bo atë refrenin atë videoklipin, po s'ka për problem. Ua, po unë më mirë me shoferin e autobuzit edhe me autobus edhe fukara, se sa ma ty dhe këngëtare dhe pa këngëtare dhe e pasur, jo nuk dua, i këfar. Po ti gotë, se qikë shumë e paqarë, do me thëmë. Ku do me dalë, se s'po të kuptoj, qa do të bështeshe, se qikë shumë e pa... Ah, po unë jam halë madhe. Ah, po mua nuk për më delë në një njeri i përshtatëshëm që të më marë, të më grejë, të më dojë, të pa, në do të ua, më mbaj, më mbaj, boku të lutën. Qëtëson, më mbaj, boku të lutën. Me qëtësi. Ua, më mbaj, ua, më mbaj.